Ne jemi ish minatorë, sapo morëm vesh që minatorët në Bulqizë po protestojnë për të drejtat e tyre, solidarizohemi me protestat e tyre dhe jemi në mbështetje të tyre. Dhe në qoftë se do vazhdojnë protestat, ne do të jemi të pranishëm pranë tyre. Të dashur bashkëvujtës minatorë, si gjithmonë në krye të protestave do të qëndrojmë edhe këtë radhë. Nuk do të zhgënjejmë, sepse kërkesat tuaja janë të drejta dhe do të vim në Bulqizë që të prezentohemi me këtë grevë. Faleminderit. Kjo protestë duhet të jetë patjetër një e drejtë e minatorëve. Ne ish minatorë i dim vuajtjet çfarë heqin në to. Prandaj qeveria 34 qeveri 34 vjeçare nuk kanë bërë asgjë gjë për minatorët. Këto nuk i kanë ngritur në protestë këto qeveritar ose sindikatat. Këto janë ngritur vetë minatorët nga vujtjet e tyre që kanë.